zemreni plot kujtime, qile zemreni plot kujtime, qilu pramoj lulja ime, qilu pramoj lulja ime. Haj, haj, haj dhe lulje, haj, haj beja lulje. Takë troke dera, jari nana, jari nane, o tin moj gocer prane vera, jari nana, jari nane, o tin moj gocer prane vera, jari nana, jari nane, hej, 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 hej. E more lule ne vërte. Oh, muke guri që boni cica, muke guri që boni cica. Me lale në qkoj për e pizza. Oh, unë po vipos me lene vapa, unë po vipos me lene vajapa. Oh, te vjen lala me qadër mrapa, te vjen lala me qadër mrapa. Qunin kush për lumine, se pundore ke. Janë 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 janë, duje me duje qunine. Qunin kush për lumine, se pundore ke. Mirë mbrëma, mirë mbrëma, dhe mirë se keni ardhur në këtë amfiteatër të këngës popullore e qytetare. Si të shihni, protagonisti kësaj mbrëmje është një nga artistët më të mdhenj, një nga emrat më në zë të muzikës son, Ramadan Krasniqi. Jo më kot e kam quajtur dhe mysafirin e nderit të këngëve të shekullit. Faleminderit shumë. Në fillim dua që kjo togë, kjo skuadër po e quaj, të pozicionohet në vendin e vet, qetësoj orkestra, po përdor një komandë ushtarake. Unë dua të bëj një falënderim të tre fisht për Danin, në emër të televizionit Klan, në emër të publikut dhe timin personalisht që pranove ftesën tonë për të qenë pjesëmarrës në këngët e shekullit. Sepse me interpretimin tënd i ridimensionove këto këngë, njëkohësisht pasurove fondin e muzikës sonë popullore. Faleminderit. Unë do doja të falemderohem juve s'pari, Pandi, drejtorin artistik Adi Hilen Bledin, orkestrën e mrekullueshme, në krye me Sajmir Cilin, maestro,
Juve publik e ndëruar, falenderit shumë. E përshëndetje e veçantë për televizionin më të mirë, televizioni Klan. Falenderit. E pregatiti situatën për t'ju kënduar një romancë dashurie. Lulet e majt. Ramadan Krasiqi. Një ditë e bukur maj u ty takova, tek pori e futur në një lule. Lulet e majit për ty e nderova, lumë turin e shpirë veç ti ma prure. Këngë
Ramadan Krasniqi. Ka sjell në këngët e shekullit motive nga gjithë Shqipëria, ke sjell motive shkodrane, ke sjell motivet e Shqipërisë mesme, madje edhe serenata korçare. Por tani, meqense është ngrohur koha, unë them të sjellim një motiv shkodran, jana erdhi sot pranvera, dhe më pas mua më pëlqen kur Dani këndon me dialektin e vet çka më i fiti që po qan. Faleminderit. Ramadan Krasniqi. Dhe knaqem, ku qikoje, o hajde, opa, zemërën, se qfa morë, shpiritin, ma qetso dhe knaqem, ku qikoje, o hajde. Qetso dhe knaqem, ku qikoje, o hajde, opa, zemërën, se qpa morë shpiritin, ma qetso dhe knaqem, ku qikoje, o hajde. Qetso dhe knaqem, ku qikoje, o hajde, opa, zemërën, se qma morë shpiritin, ma qetso dhe knaqem, ku qikoje, o hajde.
Unë ndjej me njëherë kur publiku do të këndoj me ty. Po e këndoj një strofë së bashku me publikun. Rikthehemi këtu në teatrin e televizionit Klan me këngët e shekullit dhe është momenti që të ftoj tre talente të vegjël. Vetvetiu më vjen tok fjalshi shablon tre tenorët, por do ta ndryshoj anoncimin, sepse janë tre tenor të vegjël dhe një tenor i madh. Riad Bashi, Leti Mahmutaj, Teti Baçrami dhe natyrisht Ramadan Krasniqi. Si me ndonë, Dani, e kanë moshën e dashuris? Me sa vajza po kalon ti? Ande e dëshmas një. Mirë! Nuk do t'i vëmë në pozitë vështirë. Ndo shta moshën e dashuris nuk e kanë, po për ta kënduar këngën në moshën e dashuris, ata e qajnë. Tre tenorët dhe Ramadan Krasniqi.
shkoj dashuria, se shkoj bukuria, se bëshke venite ta jo Se shkoj dashuria, se shkoj bukuria, se bëshke venite ta jo pas. Mendoja, mendoja, me stime shkujtoja, shkëllqimin e syqka vetesar. Se shkoj dashuria, se shkoj bukuria, se bëshke venite ta jo pas. Bravo, bravo. Tani, skena është totalisht për ju. Edhe Duart Rokitjet e publikut, të gjitha për ju. Ne largohemi, pa undjer, dhe ti dëgjojmë aty se si do të këndojnë një këngë Tavni Mulës, Vajz me Kaçurela. Tre tenorët! Yeah.
Mbetet ti komplimentojmë këta tre talente që janë bashkuar shumë natyrshëm këngëve të shekullit. Përcjellin talentet. Dhe natyrisht, ne do të vijojmë me programin dhe repertorin e Danit. Kemi dy këngë, të cilat ne i risollëm në këngët e shekullit. Po njëra këngë është e cila shumë personale për mua, Vajci Qenka Ba Dynjaja, edhe kënga Oh Më i Bukuroshe, të cilën e ka kënduar e madhja Nizmije Fagarusha.
Kjo këngë titullohet O moj bukuroshe. Unë dua të bëj një falënderim për Ministrinë e Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sporteve që mundson këngët e shekullit, natyrisht, dhe për Plus, kompania e vetme shqiptare celulare në Shqipëri, sponsor general gjithashtu i programit ton. Dhe me qenë se ne duhet t'i lëmë një hapësirë atyre që mundsojnë këngët e shekullit, unë po ju them, qëndroni me ne, se mbas pak, këtu, do të vi një bukuroshe, për më tepër që është edhe seksi. Valës, ishë motivi asaj natë, kur të di ish motivi asaj nate, kur poetës gjenim vargjë, dramatime të tregonin. Dashuri pushtua, një qiri shuar, një gjethë rëzuar, për të mos jetuar. Ve një herë,
motivi asaj nate, u kërceje e haruar, ti me mollën e helmuar. Barësish motivi asaj nate, kur u dehan e me kate, dhe më dhe gjithka që pate. Ti, tani e trishtuar, salutje pa dëgjuar, nga unë që vi i penduar, me shpirtin tim në duar. Rozana Radi! I ka larë shkallët me lotë, skenën e lau me lotë, por edhe këngën e lau me lotë. Dani, dihet që Rozi është një aktore. Tani më thuaj, Rozi vërtet qan shumë kollaj apo është një aktore mirë që do të na mallëngjej të gjithëve? Është vërtet që gratë dhe vajzat qajnë pa problem. Mirë, po në këtë rast Rozin e përgëzoj se është edhe këngëtare shumë mirë, mirë po edhe artiste e mrekullueshme. Faleminderit. Mirë, më lër të dal mua pak këtu. Rozi është një bashkëpunëtore jona, gjithashtu edhe në maratonën e këngës popullore. Ka sjellë mjaft motive të Shqipërisë në një turne, jo vetëm këtë verë, por edhe në maratonën e kaluar. Dhe skena tash është për të, duke na sjellë një kolazh me këto këngë që me siguri do ta ndezin atmosferën këtu në teatrin e televizionit Plan. Faleminderit. Një falënderim të madh për këngëtarin e mrekullueshëm Birbilin e Kosovës, Ramadan Krasniqin. Nuk e bëj, nuk është as pak e losh kjo që po them, po është një, kur ngjitesh në karrierë, ngjitesh shkall, shkall. Unë me Varsin e Tradhtis, me bashkëpunimin e Adrian Ilës dhe Ramadan Krasniqin, i ngjita 10 shkall me njerë, falë, zërit mrekullueshëm Ramadan Krasniqin, e falenderoj, falenderit shumë. Varsin e Tradhtis, shkruar nga Adrian Hila, me shumë art, drejtori ynë artistik. Falenderoj shumë. Vargjet i ke shkruar vetë. Po. Sepse Rozi është edhe një poete. Shumë shpejt. Unë shpresoj që Rozi të botojë një libër me poezitë e saj. Shumë shpejt. Rozana Radi. Falenderoj. Për ty, ajta, të sve vetë, na djani kam
të deshte më jalë ka ty. Sa të deshte më jalë ka ty. E kish me një më gjithë ke ty. Shka të tërë më jeti. Kërë të verë më që po pi. E sa të deshte më jalë ka ty. E kish me një më gjithë ke ty. Shka të tërë më jeti. Shmendje më gjithë ke ti Shka të tare më jeti Për të verë më që popi E sa të deshte më lalë ka ty E rëti shmendje më gjithë ke ty Shka të tare më jeti Për të verë më që popi Që flasin tane E një tokë që e krasin nane është një gjuhë që flasin tane E një tokë që e krasin nane Gjama tani bia bia është Kosova është Shqipria është i zemë që felia Osa e madhe është Shqiptaria Cilaj trini zi E unë isa për me arde Por si bala e trinit barde E unë isa për me arde Por si bala e trinit barde Gjama tani bria bria është Kosova, është Shqipria Rësi zemë që felia Osa e madhe është Shqiptaria Gjama tani bria bria është Kosova është Shqipria Rësi zemë që felia Osa e madhe është Shqamëria Falemdirit Falemdirit Rozana Radi Falemdirit Mirë, ecim dhe eksplorojmë muzikën tonë, në fillim ngjitemi këtej nga Buna, pastaj zbresim poshtë dhe kalojmë përmidis pazarit Durrësit. Pra dy këngë, një motiv shkodran dhe një dursak. Tu ju ngjit Bunës përpjet dhe përmidis pazarit Durrësit. Thank you.
si boran shka Begenis ma fol një fjall U shma din halin që kam Se u doqa përse gjall U shvina si boran shka Begenis ma fol një fjall Si boran shka, begenis ma fol një fjall U shma din halin që kam, se u doqa përse gjall U shvina si boran shka, begenis ma fol një fjall
qaj, dalë ndyshe e vajoj, sylja roshen të ashtine. Faleminderit shumë. Dani! Një nga qastet më emocionuese të këngëve të shekullit ishte dueti Pamundur me këngëtarin e madh Esat Bicurri. Dhe le të jetë ky moment një nderim dhe omazh për të gjithë ata që humbën jetën në konfliktin e Kosovës. Vetëm një hapësirë shkurtër publicitare, po qëndroni me ne se mbas pak tu do të vijë një grup i cili për herë të parë vjen në teatrin e televizionit Klan. Madje jo vetëm teatrin e televizionit Klan, po për herë të parë shfaqet në ekranin ton. E kanë premierë. Qëndroni me ne. Thank you.
Jemi rikthyer në teatrin e televizionit Klan, jo me një, po me shumë miq. Dhe siç e shihni, teatri jo vetëm ka nevojë, por i mirëpret miqt nga do që të vinë. Un jam me bashkëqytetarët e Danit. Ky është grupi Sofra Pejane. Mirë se erdhët. Sadiku, kryetari i Sofrës, dhe Fitimi, një nga solistët e këtij grupi. Unë do doja shkurtimisht një historik të këtij grupi. Fillimisht nga Peja, nga Kosova, që është me ju që do të shtun respekt për kryeqytetin e kryeqyteteve shqiptare, Tiranën, për televizionin Klan që kemi jashtë në zemër. Më lejoni t'jap respekt edhe për shumë Pejan që janë në publik dhe sonte na kanë përcjell. Faleminderit që jeni me ne. Dhe duke respektu moshën time dhe këta burra, shkurt e shkurt, do të kujtoj se Sofra Pejane fillet e saj i ka më shumë se ndër 2 shekuj, ndërsa pas luftës... 2 shekuj! Ndërsa pas luftës, me njerë me rim këmbjen e Pejës dhe të Kosovës, Sofra Pejane u institucionalizua, fal punës dhe përkrajes e mbështetjes që ja dha atë botë televizioni dhe radio, duka gjini pjesë cilit jam unë dhe kam shumë dëshirë që të plakëm aty. Me gjithat, jemi tashmë pjesë e gjitha hapësirave shqiptare duke ju falendëru si Sofër Pejane televizionit Klan. Por të kujtojmë, si në Pej, si në Tiron, aty ku është buka, kripa dhe bereqeti është edhe kënga dhe muzika. Foli bukur, sepse është edhe një gazetar i Dukagjinit, i televizionit Dukagjinit, apo jo? Atere, unë po ju le në shoqërinë e grupit Sofra Pejane, është një kolazh me motive të Pejës, por edhe të Shqipërisë mesme. Ramadan Krasniqi dhe grupit Sofra Pejane. Yeah.
Faleminderit shumë. Sofra Pejane dhe Ramadan Krasniqi. Faleminderit, faleminderit publikut. Me emër këtyre njerëzve, me qenë se ju do të përcjellni grupe e këngëtar e yje në këtë skenë madhështore. Në krye me Danin, me grupin muzikor, me Sadikin dhe Sofrën Pejane, për Sofrën Tironëse, me onë që e thoni ju, Zoti Pandi, respekt dhe nderi veçanë që ta mbani për kujtim një nga jelekët, gjamadanët e Sofrës Pejane, kjo i takon Pandi Lashës. Me knajsi! Bravo, ju, Pandi! Ju premtoj që do t'a qoj në Sofrën Tironëse. Faleminderit. Sofra Pejane, por unë duat të qëndroj pak më gjatë me instrumentistin, klarinetistin. Ju falenderoj dhe juve për atmosferën që solët. Se, di që sot do na sjellësh diçka shumë speciale për publikun. Kam zgjedhur një instrumental i një këngë shumë të madhe, të madhës në zimi e pagadusha, Baresha. Baresha, kompozimi Reggio Mungut. Atëherë sonë një version shumë të veçantë instrumental me klarinet të këngës Baresha.
Seat Muça dhe formacioni orkestral i Sofrës Fejane. Faleminderit. Tani unë shumë kollaj mund të rridhe me formacionin e këngëve të shekullit. Nuk më zbulojnë dot. Mirë, ecim. Kur më pyeti Rudina Magjistare tek pas dite në TV Klan se cila është një nga këngët që të ka bërë më shumë përshtypje, mua më duk një zbulim i ri, thash, kënga Moj Dashnore të Gjykoft Perëndia e kompozitorit Elbasanas Leksi Vini. Është kënga që do të sjell Dani tani, por pasaj një mega hit, Tradhtarja. Ramadan Krasniqi. Faleminderit. Hey, tash fjalet morën vend
Me tjeti sote ti po flen Gënjeshtore është fakt se kam gjelozi Po sakt e di se kush jeti Me katore Në pran vere ne bon As një trana pi Ma nuk qen E ti me mashtron Pas ti e pa një vej Hej Do shta u bëmi Une kisha Shumë pështi Ta bindi vetëm është fakt Kam shumë gjelozi Po sat e di Se kush ishe ti Gjithë jetëm Në pranë vere ne bon As një tranda fi Ma nuk qen Ti endre ma shtron Pas til E pa një vej Nuk i pate këto me kate Nga dashuria Ti veç deshte me poshtë nu Nuk e dam ti tjetrin E ke veç nga meni As një trana pi më nuk qen E ti me mashtron Pas ti e pa një vej Nuk i pate këto me kate Nga dashuria Ti veç deshte me poshtë nu Falënderit shumë. E harrojmë atë tradhtaren, ta gjykoj Perëndia. Dhe përgatisim momentin që vjen pas pak. Një hapësirë publicitare, sepse mbas saj do të vi një mike shumë speciale, një yll i muzikës. Jemi rikthyer në teatrin e televizionit Klan dhe si që thash do të ftojmë një mike speciale, po Dani më premto që këtë nuk do ta bësh për të qarë. Është një vajzë sharmante, një kosovare e bukur, por dhe një artiste shumë e suksesshme e këngës. Ta prezantojmë së bashku. E madhja Leonora Jakupi. Leonora Jakupi!
Mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Dhe si që shef të presme jelekun e sofrës pejane? Knasi shumë e madhe që po të shome këtë jelek tradicional. Unë të falenderoj shumë që ju pranuat ftesën tonë për të qenë në këtë natë speciale, në këtë recital të të madhit Ramadan Krasniqi. Faleminderit shumë, së pari që më ftuat, është knasi e madhe të jem pjesë e këti televizioni gjigant, e këti programi të mrekullueshëm, pastaj të jem mysafire e kolegu tim të nderuar Ramadan Krasniqi, i cili është pa dyshim këngëtari më i madh i gjitha skenave tona. Dhe mund të them vlirshëm që është i pazavëndsueshëm. Unë besoj se ke diçka speciale për publikun për para se t'u ndjekim së bashku në një duet enkas për këngët e shekullit. Diçka nga repertori juaj. Pa tjetër, do të këndoj dy këngë nga repertori im, dy këngë, njërën besoj që e dinim mirë, ndërsa tjetërën do të shofim. Ndoshta është një promocion. Ashtu disi në Shqipëri po. Zonja zotrin, Leonora Jakupi! Faleminderit. Faleminderit, faleminderit gjithëve shumë.
Ju faleminderit, faleminderit të gjithëve shumë, shumë, shumë. Dhe tani është momenti juaj. Le të vini në genin kosovar, sepse do të sjellim një këngë shumë të njohur për të gjithë, edhe për ne këtu. Kalma cigaren. Dhe pastaj po bien tri dajre. Leonora Jakupi, Ramadan Krasniqi. Oh,
Leonora Jakupi, Ramadan Krasniqi. E kallët, si që thoni ju andej. Ne temi e ndezët. Të nderuar miq, ishim sonte në natën speciale me Ramadan Krasniqin, natyrisht reftuar speciale Leonora Jakupi në këtë finale të këngëve të shekullit, të kësaj të shtune. Me që jemi në këtë finale, le të këndojmë gjithë bashku Kalma Cigare. Thank you.